Kreu i Partisë Demokratike Lulzin Basha mund të jetë në rrezik dhe i kërcënuar. Të paktën kështu pretendon Selia Blu, e cila përmes një letre i kërkon ministrit të Brendshëm Sander Leshaj të tregojë të vërtetën nëse ka ose jo informacione të kësaj natyre. Sipas letrës së sekretarit të përgjithshëm Gazmend Bardhi, ministri i Brendshëm Sander Leshaj ka thirrur në një takim në zyrën e tij mes ditën e së premtes së kaluar Fehim Dollapajin, i cili është punonjës i Gardës së Republikës me detyrë shoqëruese i liderit të opozitës, të cilin e ka vënë në dieni për rrezikun që mund t'i kanoset Lulzim Bashës. Por për Partinë Demokratike ky është një skandal, pasi Leshaj duhet të njoftojë Gardën e Republikës dhe jo të thërras në takim truprojën e kreut të opozitës. Në letrën drejtuar ministrit të Brendshëm, PD kërkon të sqarohen informacionet për kërcënimin e Bashës, për të parë nëse ato janë të vërteta apo kanë për qëllim vetëm shantazhimin politik. Zyrtarisht Ministria e Brendshme nuk ka bërë asnjë reagim për pretendimet e opozitës. Ndërkohë, për këtë situatë mësohet se edhe presidenti i Republikës Ilir Meta ka thirrur me urgjencë në një takim komandantin e Gardës Gramos Sako dhe kreun e Shërbimit Informativ Shtetëror Helidon Bendo.